Mishte, mi jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë mbas lajmit të fundit të ofruar nga departamenti ynë informacionit edhe mbas hapësirës publicitare. Ilda, do donim më tej për detaje në lidhje me këtë ngjarje. E kemi komentuar, por shokuese ka qenë edhe lajmi që dhatë për nënën nga Divjaka, një 92 vjeçare, në atë kohë e kemi thënë një 80 vjeçare, e cila është dhunuar barbarisht, por edhe është abuzuar seksualisht nga ana e nimbit të saj. Ka qenë një interviste gjatë, një emision i gjatë, kryer drejt për drejt nga ambientet e spitalit, nëna ishte në distancë teksa i biri i saj i jepte dëshmi ekskluzive dhe të drejt për drejt për këtë studio. Nuk do donim, do më thënë, të merënim intervjistën e në ato kushte, dhe ti me njëherë ke reaguar se kolegët të cilët e kanë marë nënën në intervjist, ka qënë e papranueshme, dhe në fakt është bërë edhe një falje publike për këto. Le të ndalojmë këtu, nëna ka dalë mbas dy ditësh nga spitali, i është thyer shtylla kurizore, në këtë gjendje ajo ka shkuar në shtëpi dhe ka vdekur, thoni ju, ka ndruar jetë. Është një lajm që ti e jep në emër të familjes sot? Unë e jap këtë lajm në emër të familjes sepse e kam ndjekur rastin e nënës së Graberit të Lushnjës sa pas hapi, domethënë. Unë kam qenë në Rom kur ka ndodhur gjithë situata e nënës, më ka ardhur shumë keq. Kam marrë direkt avionin, kam marrë drejt në Shqipëri dhe jam nisur drejtën e Graberit të Lushnjës. Gjendja aktuale ishte shumë e rëndë, edhe gjëja më e madhe që gjithë shqiptarët nuk e dinë që nëna nuk shikonte. Ishte verbër. Më thënë, dhuna ka qenë shumë e madhe. Familjarët mund të themi që ishte vetëm thjesht i biri që ishte komplet invalid, edhe një djalë i ardhur nga Greqia. Por që, situata e nënës mas abuzimit ka qenë komplet e lënë mas dore. Do me thënë që, e dalë komplet nga spitali me kolon komplet të dalë dhe të thyër, nuk kam parë asin shoqat, kam parë vetëm klithmat e nënës, mas një dhune, seksualisht, unë pretendoja të pak një, jo pretendoj, po duhet në normat e njerëzit, dhe me dhe të ishte një psikolog, dhe as psikolog nuk ka pasur, edhe as një shoqatë fëmërore. Nëna vuante, qante, dhe imagino, nuk të lënin të kishe kontakt me të. Do me thënë, dish në dhimbje, ka vdekur, janë ndodhur pranë, vetëm thjesht komshit. Kjo është gjendja më tronditse. Dhe është varrosur vetëm me dy njerëz. Dhe është varrosur me 3-4 persona që mund t'i kishte aty laqja. Tani unë bëj thirrje, ose bëj një pyetje pak ironike. Si mund të bëhet një intervistë kaq e madhe media dhe nuk mund të flitet për vdekjen dhe dënimin kaq të rëndë të kësaj nëne? Këtu nuk mund të përgjigjemi dot. E dashur Ilda, të paktën ne që kemi dëshmitar pikërisht njësinë administrative, kryetarin e komunës, kryeplakun e fshatit, kemi të gjitha telefonatat kur ne kemi kërkuar të dinim gjendjen e nënës, na thon që nëna ka dalë nga spitali, është shumë mirë, nuk e ka të thyer shtyllën kurizore, ka dalë të mbledhë kanaçe. Të gjitha këto i kemi të vërtetuara. Po të flasësh tani. Tabulatet telefonike janë regjistruar nga këta persona. Po të flasësh tani me Leonard Berishën se kush të marri telefonin tim ose të shkojë të paktën në kanal kanalin tim TikTok apo YouTube, do të shikoni nënën dhe mënyrën se si nëna shpjegon ndimin. Unë i kam të gjitha videot, të gjitha faktet, të gjitha dokumentat, edhe pse jam gazetare që punoj jashtë, unë kam ardhë këtu, kam shkuar deri në kryetarin e bashkisë të Divjakës, kam bërë luftë, mund të themi, me spitalin e Lushnjës, edhe unë shikoj vetëm thjesht një menefrikisë të tmerrshëm. Mirë, Ilda, për ta mbyllur këtë kapitull me keqardhjen më të madhe që në këtë kushte nëna ka ndruar jetë, i shprehim ngushëllime familjarëve të saj. Do të kalojmë edhe një herë tek ajo çfarë ka ndodhur tek kjo grua dhe tek kjo vajzë 29-30 vjeçare me dy fëmijë të mitur, 1 dhe 2 vjeç që lypte në rrugën e kavajës dhe u dhunua barbarisht nga bashkëtuesi i saj. Si e morët vesh që ky ishte bashkëtuesi? Kush ja u tha këtë gjë? Atëre, dashur e visë, aty për aty nuk mund të jesh kaq e fort, nuk mund të kesh një ekuilibër të tmerrshëm, do me thënë të mendosh për të gjitha këtë dhëna. Në atë momente, do me thënë gjendja me madhe është emocionale, të nga cmoni ashtë madhe, do të mendosh vetëm tjeshtë të shpëtosh jetën e kësaj vajzit të re. Pika e dytë është të kapësh personin që iku me këmbë të lirë dhe falendore dhe njërë tjetër Leonard Berishën. Ja, të bëjmë një lidhje me Leonardin tani. Që direkt e ja dha, do me thëmë, forcave të rendit. Dhe pyetja e tretë dhe më e madhe si nënë, si femër, flasë, këto fëmit ku përfunduan, një vjeç dhe dy vjeç, me këmbë të zbathur, që qani u lërisnin për nënën e tyre, unë kam parë vetëm thjesht që forca e ambulancës atë rendit të mos gabojmë, i morën fëmit në krah dhe i falenderoj shumë. Por pyetja më e madhe është, bëj një supozim, si kur kjo vajzë, mos o zotë, no? Të kishë ndodhë diçka shumë e madhe, këto fëmijë ku do përfundonin? Me dhunuesin, që quhet baba,
apo me këtë nën duke vdekur nëpër rrugët e Tiranës. Dhe nuk është rasti i parë, dhe nuk është rasti i dytë, dhe nuk është rasti i tretë. Kemi shumë nëna që braktisin fëmijët, kemi shumë persona që marrin fëmijët që janë jetima dhe i bëjnë tutor edhe i nxjerrin mes rrugës. As nuk me të drejtë shkollimi, as me të drejtë të një njeriu individ. Mm-hmm. Dhe katërta nuk e kuptoj dhe nuk e konceptoj edhe sa të kem frymë do ta ngrej këtë zërin, nuk e kuptoj pse kjo racë ose ky komunitet, si egjiptiane, si rom ose kjo pjesë majore. Po pse duhet ta bësh këtë ndarje, Ilda? Çfarë të shtyn ta bësh këtë ndarje? E bëj dashura ime dhe të falenderoj jashtëmase për zemrën e madhe që ke, sepse ka shumë dallim racial, ka shumë diskriminim racial, nuk ka një dorë të përbashkët, jemi të gjithë shqiptarë, dhe unë e kam thënë dhe do ta deklaroj derisa të kem frymë. Jemi shqiptarë dhe kërkoj të drejta të barabarta. Atëherë, përpara se të japim deklaratën e policisë, se nuk kemi asnjë të dhënë të gruas ku është në këto momente, nga spitali i traumës nuk kemi ndonjë informacion në qoftë gjendet në spital apo jo, nga policia nuk kemi asnjë të dhënë se ku kanë shkuar në ato moment fëmijët kur nëna ka shkuar në urgjencën e QSOT-s dhe prandaj është dhënë ndihmë e parë dhe kanë kaluar në spital e traumës. Personi që ka neutralizuar dhunuesin ka qenë Leonard Berisha, të cilin e kam në një transmetim të drejtë për drejtë nëpërmjet lidhjes telefonike. Leonard, të përshëndes. Përshëndetje Evi Sametaj, përshëndetje të gjithë në studio. Faleminderit Leonard, do doja edhe unë të përshëndes nga kjo studio, do doja të më jepje disa detaje në lidhje me Ildën, mënyrën se si ti e ke neutralizuar. Ilda qëndronte me fëmijët edhe me gruan e re në mosh, ndërsa ti vajten në kërkim të autorit. Sa ke vrapuar Leonard, ku e ke neutralizuar dhe çfarë të tha? Atëherë, unë gjarin e kam parë fiks fare tek një zgarë tek rruga e Gavajës, duke goditur, duke dhurnuar shumë rënd bashkëshorten e tij, dhe më pas ai është larguar me një vrap, ndërsa Ila ka zbritur nga makina dhe unë jam vënë në ndjekje në vrap në 1.8 kilometër largesë. Mund të ma japësh lokacionin pak të lutem? Vendin ku e ke neutralizuar? Atëherë 1.8 kilometra pak më tutje kë semafori rrugës Kavajës, ke Dile Hoxha. Mm-hmm. Dhe me thonë fiksuare është tek kisha. Tek kisha ortodokse. Ku është xhamia keni qenë ju te në afërsi të zonës së kishës ortodokse, ju e keni neutralizuar atë. Çfarë i thoje kur ishe në ndjekje Leonard? Unë i thoja ndal policia dhe për ta friksuar më pak. Dhe në atë moment ai është dorëzuar tek unë, e kam mbajtur derisa ka ardhur patrulla e policisë. Dhe në fund unë ja dorëzova në dorën e policisë dhe detyra e policisë ku është që në rregull. Leonard, sa minuta zgjati neutralizimi i tij? 6 minuta e gjysmë. 6 minuta e gjysmë. I saktë dhe preciz dhe faleminderit për këto detaje. Ndalojmë pak tek momenti që mbriti policia. Përpara se të mbrinte policia, sa është vonuar policia dhe çfarë ke biseduar me këtë person? Atëherë, unë kam biseduar me personin që dhunoi bashkëshorten e tij. I kam thënë pse e bërë, për çfarë e ke bërë, ai më tha që më lërë sepse kam mallet e mia. Unë atë moment nuk po e lija të lirë sepse ai detyroi të ikte me taksi. Po. Të shmangi nga unë, por më pas unë kam vrapuar përsëri pas tij rreth 200 metra sepse ai u largua shumë shpejt dhe unë e ndoqa përsëri atë. Po. Vetëm Leonard, çfarë shkëmbyet si bisedë? Më lërë, ka mallet e mia, ka tentuar të iki me taksi, i kishte paratë e gruas, i kishte në dorë pe gjë para? Po, i kishte në xhepin e tij. I kishte në xhepin e tij. The pse ja kishte marr paratë? Urdo? E pyete pse ja kishte marr këto para? Jo, nuk e pyeta sepse ishte një moment shumë emocional aty dhe unë po ruaj qetësinë dhe që policia të vinte në momentin dhe t'ia dorëzoja patrullës. Sa u vonua policia në momentin që ti e ke ndaluar? 6 minuta e gjysmë, po, në momentin që ti e ke ndaluar. Mirë, ai tha më lër ka mallet e mia, e pyete pse e dhunonte? E pyeta, por ai më tha me pak fjalë që unë e kam kapur gruan me një tjetër, por ishte një justifikim. Po. Po, ishte thjesht një justifikim i tij. Sepse ai pra e pranoi që e ka bashkëshorte, jo bashkëtuese. Po, bashkëshorte, po. E kishte bashkëshorte, e kishte kapur me një person tjetër sipas atij. Po. Sepse ju po, e keni parë që i ka marrë tollat e ka dhunuar dhe është larguar. Po, po, po.
Tjetër bisedë me këtë zotëri, vetëm i tillë nuk quhet, po? Dhe më pas, pas ardhjes së policisë, unë ja dorëzova, dhe unë i tregova të gjithë arsyet dhe çfarë ndodhi policisë, dhe në atë moment policia më dha një shenjë falënderimi për kapjen e autorit dhe... Dhe kaq që përfundoi gjithçka. Po. Po, mirë, pate biseda të tjera me dhunuesin, me këtë person? Jo, pata biseda, sepse nuk mund të krye biseda absolutisht me dhe, sepse duke parë vetë me fakte që a ishte vetë fajtori dhe autori i kësaj skemës. Mendoni se ishte një gënjeshtër që personi tha, dhunuesi tha në lidhje me bashortin e ti bashketuesen nënën e fëmijëve, që mund të kishte tradhuar? Unë nuk e besoj, sepse ai mund të ishte thjesht si një pretekst i tij që mund të shpëtonte në pak fjalë. Me aq sa ke mundur ta mbash në 6 minuta e gjysmë derisa mbriti policia, mbante era alkool, ishte i alkoolizuar, i artikulonte mirë fjalët? Jo, nuk ishte i alkoolizuar, ishte normal, gjendje normalizuar. Ishte një gjendje normalizuar, ka qenë thjesht një pretekst ndoshta edhe mediatik për të justifikuar veprimet e çfarë moshe kishte personi? Mund na i thuash pak? Personi mund të kishte rreth 45-50. 45-50, ndërkohë që policia thot rreth 40-ave. Leonard, nuk më ngelet gjë tjetër veç se të falenderoj. Faleminderit. Ju falenderoj dhe juve, respekt e mirupafshim. Mirupafshim Leonard, besoj se do ketë të tjera misione Leonardi në këtë Shqipërinë plot me halle, sepse Leonardi është edhe ndihmësi juaj kryesor të paktën edhe me Edisonin, por edhe me madje në këtë moment është me Edisonin. Dhe në mos gaboj edhe me nënën e cila ka ndruar jetën në Divjak. Ndërkohë regjia ju lutem ta shfaqim pak deklaratën e policisë. E kemi pasur shumë të vështirë të marrim një të dhënë në lidhje me këtë zonjë. SM është bashkëtuesi i kapur në flagrancë 40 vjeç, por që gruaja nuk ka inicialet. Bashkëtueses në fakt, jo bashortes. Dhe sipas informacioneve që vet Ilda ka, që njerëzit kanë reaguar në kanalin tonë në YouTube, kanë deklaruar që nuk është hera e parë që kjo grua dhunohet. Atëherë sipas të dhënave, se çdo gazetar ka informatorin e vet, dhe social, unë i falenderoj të gjithë personat që më ndjekin dhe kanë një respekt shumë të madh, kanë vërtetuar që nuk është rasti i parë që ky personi është dhunuar për dhunë, nuk është rasti i dytë dhe nuk është rasti i tretë. Domethënë që ky personi e dhunon, e abuzon dhe bën tutor të gruas dhe të fëmijëve. Kur thua tutor se nxjerr për të lypur? Unë them tutor në një mënyrë, se nëse ti ke një grua me dy fëmijë të vegjël, 1 vjeç dhe 2 vjeç, dhe shkon dhe nxjerr për të lypur. Po nxjerr për të lypur, po ti merr komplet artë kësaj dhe plus kësaj që i merr dhe rre dhe e ç'orienton si person, për mua quhet tutor. Kuptoj, megjithatë me grua nuk kemi mundur të flasim, nuk e dim ku janë fëmijët, nuk e dim ku gjendet kjo grua, kërkojmë ndihmën edhe një herë të policisë së shtetit, të spitalit të traumës, por edhe njësisë bashkiake numër 9. Sipas burimeve të kolegës time Ilda Cerriku, kjo grua jeton në zonën e burgut 313, jo Danmisja, siç njihet ndryshe, pra njësia administrative numër 9, ne kemi foto të saj, por nuk kemi emër, sipas deklaratës që vet policia e shtetit ka dhënë. Prandaj në këtë transmitim të drejtë për drejtë është ky numër, mund të telefonojnë të gjitha këto institucione për të na dhënë ndoshta një lajm në lidhje me këtë zonjë dhe me fëmijët e saj. Fëmijët janë dy djali dhe një vajza. Vjeç, prandaj do donim të dinim ku janë fëmijët sot, nëse nëna është në spitalin e traumës apo nëna e ka lënë spitalin e traumës dhe në atë gjendje kujdeset për fëmijët. Për të marrë në mbrojtje nënën bashkë me fëmijët, sepse kanë reaguar shoqata ndryshme shqiptar kudo që janë, të paktën këto institucione me median të kenë një lloj bashkëpunimi dhe t'i japim dhe t'i shtrim dorën e ndihmës kësaj grua 29-30 vjeçare me këta dy fëmijë të vegjël, e cila u rra barbarisht nga ana e bashkëtuesit të saj në rrugën e Kavajës rreth orës 19:00 në mes të ditës, ku njerëzit dhe të gjithë bizneset shikonin spektaklin që bashkëtuesi bënte duke rrahur barbarisht nënën. Ju i keni videot e mbuluara sepse është fasha orari që nuk mund të jepen. Nëse do të shikoni miqtë mi, realisht do të kishit reaguar edhe ju, por ka vetëm gjak në ato video, ka momente traumatike të cilat nuk mund t'i shfaqim dot, vetëm në këtë lloj mënyre mund t'i shfaqim për qenë transparent edhe me teleshikuesin. Do ndjekim një spot tjetër publicitar, rikthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit për të folur panelistët, të cilat janë burra, profesorë dhe avokatë.